Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë. Kjo është urimi që të gjithë krishterët ortodoksë thonë ditën e Pashkës së Madhe. Në ko pache, në ko lufte, në ko krize, në ko pandemie, ne të gjithë këto ditë shenjta themi Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë. Motra dhe vlezër, ashtu si Krishti që ndroj mbyllur brënda varit për 3 ditë, për t'i dhuruar njeriut jetën e përjeqme dhe për t'a shpëtuar nga kthetrat e vdekis dhe të mëkatit, kështu edhe ne sot ftohemi dhe thirremi që të qëndrojmë brenda shtëpive tona për të shpëtuar jetën tonë, jetën e të afërmve tanë dhe jetën e të gjithë njerëzve të tjerë me të cilët kemi lidhje. Prandaj, me kurajo, me shpresë dhe me zemër, le të durojmë këto ditë për të shpresuar në ditë më të mira në të ardhmen. Dua t'i uroj të gjithë të krishterët ortodoks dhe të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen gëzuar Pashkët. Krishti unë gjallë, me dritën e Krishtit. Në qoftë se këtë vit nuk do të kemi mundësi për të ndezur qiriu në kish, le të ndezim qirin e zemrës dhe të shpirtit ton për të transmetuar dritën e ngjalljes duke dhuruar shpresë, kurajo dhe forcë, sidomos në familjet në nevojë, por edhe të gjithë njerëzit e tjerë. Gëzuar e për shumë vjet, Krishti unë gjallë.